Është në përfundim të mbledhjes së grupit Kreu Gazmend Bardh. Ndaj deputetëve të opozitës si një akt rënd provokimi të papranueshëm dhe që sigurisht që asnjë prej deputetëve tan nuk mund t'i nënshtrohet vendimeve personale në një shtet që Edi Rama e ka shëndëruar në shtet personal. Të dënosh deputetët pa ligj, të përjashtosh gjysmën e grupit parlamentar të opozitës nga kuvendi, ti detyrosh ata që praktikisht në 2 muajt mos kenë mundësi për të ushtruar mandatin e tyre, është një akt antikushtetues, të cilit ne kemi vendosur të mos i nënshtrohemi dhe pa diskutim që nesër të gjithë do të jemi në seancë plenare. Që në mëngjesin orën 9 si seancën e shkurtër. Tani këto janë detaje që besoj nuk kanë interes për qytetarët. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të paraqitet nesër në seancë plenare, pa dyshim që Edi Rama mund t'a vë përballë ushtrinë, policinë, siç ka vënë fakt çdo qytetari që nuk i nënshtrohet urdhrave arbitrare antiligjore të kësaj majorance, mund t'ia vendos edhe deputetëve të opozitës. Një kuvend, në një vend antar të NATO-s, në një vend kandidat për Bashkimin Evropian, që pengon deputetët e opozitës me forca sigurie të hyjë në vendin e tyre të punës, praktikisht shfaq në syt e çdo qytetari shqiptar, në syt e opinionit publik kombëtar dhe ndërkombëtar, tiparet e vërteta të shtetit që përndërton Edi Rama. Do të bardi, a do këtë aksion brenda seancës nga ata të deputetë që nuk janë përjashtuar akoma? Siç ju besoj e pat herës shkuar, as deputetët e papërjashtuar nuk u lejuan të futen në seancë, në një shkelje flagrante të kushtetutës, të ligjit dhe të rregullores. Madje edhe deputetët e përjashtuar sipas rregullores, sa kohë kishin paraqitur ankim në byron e kuvendit që nuk u mbloll kurrë, masat ndaj tyre ishin të pezulluara sipas ligjit dhe pengimi ishte antiligjor. Por në një vend ku nuk zbatohen vendimet e gjykatës kushtetuese, askush nuk mund të pretendojë që Edi Rama do të respektojë rregulloren e kuvendit. Na ka shpallur luftë, do t'i përgjigjemi në mënyrë proporcionale luftës që i ka shpallur deputetëve të opozitës, partisë më të madhe opozitare në vend partisë demokratike dhe popullit opozitar. Ne nuk kemi shpallur asnjë bojkot, siç e kam thënë, rast pas rasti, sa herë çmojmë që ka çështje në interes të publikut, do të jemi aty për të shërbyer interesit publik, por ne nuk jemi deputet që bëjmë korumin e deputetëve të shturur të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Meqenëse nuk shkojnë ata në komisione, do duhet shkojmë ne për të bërë korumin. Ju deklaroni se do përballeni me majorancën socialiste me PD, po falsifikimeve dhe manipulimeve të mesazheve që ju vinë juve në telefon, ka një reagim nga SPAK-u, cili përgjigjeni? Me rrugë SPAK-u ka deklaruar se janë të manipuluara. Me rrugë institucionale, ashtu siç kam vepruar, ajo që ju kam thënë ditën që kam dalë nga zyra e prokurisë së posaçme, që prokurorët më konfirmuan zyrtarisht që bisedat janë të sajuara, sot fatmirësisht prokuria e posaçme ka konfirmuar këtë përmes një njoftimi zyrtar. Pa dyshim që ka politikan të lartë të majorancës, cilët tashmë dihen për lidhjet e tyre me krimin, që janë vërtet në dosjet e SPAK-ut të përmendur për bashkëpunimin e tyre me krimin e organizuar. Kishte një tentativë të orkestruar pas seancës ku kryeministri përball me përgjime reale të Sky për të bërë pis cilin do që ka vendosur të thotë të vërtetën në këtë vend. Gjëja e mirë e këtij zhvillimi, po themi, që u shpërnda për propagandë, për të bërë pis, jo mua personalisht, po cilin do që thot të vërtetat në këtë vënd, brënda një jave mori përgjigjen e merituar. Nuk mund të fshien lidhjet e Edi Ramës dhe eksponent veti me krimin organizuar, duke fabrikuar, duke manipuluar, duke sajuar mesaje dhe duke transmituar ata në media që paguen po nga parat e krimit organizuar si mesaje të vërteta, sepse institucionet janë aty, kanë gjithë mundësinë
për të verifikuar, aq më tepër ku bëhet fjalë për një deputet të opozitës. Ne nuk kemi asnjë lloj mbrojtje, nuk kemi asnjë lloj ndikimi në asnjë prej institucioneve të drejtësisë dhe nëse realisht do të kishim lidhje me krimin apo do të kishim kryer një shkelje ligjore, të jeni të sigurt do të ishim jo përpara medias, por do të ishim duke përballur me drejtësinë. Por fakti që ka nevoj për të sejuar rrethana tilla të rreme, për të bërë pis ato që thonë të vërtetën, thjesht dhe vetëm konfirmojnë të vërtetat që ne themi çdo ditë. Se dikujt që nuk i djeg e vërteta që thuhet, nuk ka nevoj për të saju mesaje e për të bërë lidhje që s'kan ekzistu e s'kan për të ekzistu ndonjëherë. So, unë nuk jam i njëjt as me Edi Ramën, as me eksponent të tjerë ministrat Edi Ramës. Unë jam Gazmend Bardhi dhe prandaj jam i ndryshëm prej tyre. S'pak duhet mbetet vetëm deklarata që janë të manipuluar. Jo, nuk kam asnjë dyshim, un kam besim që është në interes edhe të vetë prokurisë posaçme për të zbuluar autorët e këtyre sajimeve, sepse nuk është vënë në lojë vetëm po themi figura ime, sepse ajo ishte një çështje që zgjati vetëm një javë, i dha pak oksigjen 2-3 mediave të kontrolluara nga qeveria për të bërë propagandën e ditës, mushën emisione me analistë, me gazetarë që s'dinin çfarë flisnin dhe çfarë thonin, por e vërteta doli, pra zgjati vetëm një javë. Dhe unë kam besimin që kjo ka dëmtuar dhe reputacionin e SPAK-ut, sepse është pretenduar që janë dokumenta që disponohen nga prokuria e posaçme. Dhe është dhe në interesin e tyre që ta sqarojnë rastin, të analizojnë përgjegjësit e autorve dhe motiveve të tyre. Së të parë diçka lidhje me aksionin e nesër, seancën e fundit të deputetëve të Partisë Socialiste pra u përplasën me grupin parlamentar të Partisë Demokratike sepse ju tentuat t'i bllokonit për të hyrë në seancë ako edhe ju nuk hynit. Do të ndodhë diçka e tillë edhe nesër pra deputetët e Partisë Socialiste do të lejohen të hyjnë në seancë? Shiko, ne nuk jemi as ushtri, as polici, as forca sigurie. Ne jemi deputet të kuvendit të Shqipërisë. Dhe qëllimi i asaj që ndolli javën e shkuar nuk ishte për të penguar as kënd. Por, sa ko ne ishim në rallë duke pritur për të hyrë në vendin ton të punës, e cilje për tyre do duhet respektonte rallën e hyrjes në kuvend, se nuk mund vish një orë pas nesh dhe thua do hyrë unë para jush, me qënë se unë kam forca sigurie dhe ju pengoj ju, ne hymë dhe ju nuk hyni. Pra nuk ka, ne nuk kemi betej me pjesën dërmuse për tyre, po të shkosh të pysësh në privat, janë edhe më e paraqesin tablon e asaj që pëndollë në Shqipëri, edhe më zi se sa që prezantojmë ne. Thjesht, kanë zjedhur një rrugë tjetër, kanë zjedhur të nështrohen, kanë zjedhur të heshtin. Ne nuk kemi zjedhur të heshtin, kemi zjedhur të athemi me zëtë lartë të vërtetën. Po t'jeni të sigur që ka deputet Parti Socialiste që absolutisht konfirmojnë që po, Shqipëria po rrëshket në një regjim autoritar. Edi Rama po ndjek modelin e diktatorve që e kanë patur fundin shumë të hidhur, një lojë si që ta ketë Rama shumë shpetë.